Shkrimtari e veprimtari rilindjes kombëtare Pashko Vasa prej këtij 28 nëntori ka një bust të ri. Ishte nisma e gazetarit Marin Mema që përmes fondacionit të tij Shqipëria Tjetër I dha këtij personaliteti imazhin e merituar pasi prej vitesh ishte lënë harres nga bashkia dhe institucionet e kulturës në Shkodër. Gjatë jetës së tij Pashko Vasa majti shumë detyra pozicione të rëndësishme, duke pas mundësinë të jap kontribut për Shkodën edhe për Shqipërinë, veçanërisht në linjat diplomatike të veprimit. E nuk kishte si të ndolte ndryshe për një birë të Shkodrës dhe nip të imzot Luigi Bumçit. Unë jam shumë e kënaqur sot që të gjithë bashk po japim atë që I takon Pashko Vasës në qytetin e tij të lindjes dhe që do ta kemi mes nesh përgjithmonë. Është koha që ne të respektojmë figurat tona kombëtare. Dhe nuk mjafton të respektojmë vetëm me fjalë, të respektojmë vetëm me data të shënuara, por duhet të respektojmë edhe në mënyrë faktike, në mënyrë të prekshme. Janë njerëz që dhanë shpirtin, dhanë gjithçka kishin, një pjesë edhe u vranë, shkrin pasuritë për të ndërtuar kombin. Dhe sot për fat keq, dhe këtë duhet ta themi, kemi disa të tjerë që janë të gatshëm të shkrin kombin për pasuritë e tyre personale. Familjarët e Pashko Vasës e bojkotuan ceremoninë. Shkaku bësh përfillja kërkesës së tyre nga bashkia dhe këshilli bashkiak për të caktuar një tjetër vend ku të vendosej busti në qendër të qytetit, pasi aty e cilësojnë të papërshtatshëm. Ademi pranon se është njohur me shkresën, por vendimarrja thot nuk I takon bashkisë. Jam njohur me shkresën, për bashkinë e Shkodrës, për kohën që ka qenë në dispozicion, është e pamundur të ketë një vendimarrje të tillë, sepse ajo kërkon, sikurse e dini, një konsultim të gjatë publik. Vendosja e këtij busti këtu ka qenë dhe ne thjesht e kemi zëvendësuar duke punuar me dinjitet një kryevepër tjetër që është Pashko Vasa në një bust të bronzë. Ajo I takon institucioneve që kanë për detyrë për ta bërë këtë. Ne kemi respektuar një vendimarrje dhe mendoj që kemi bërë punën e duhur duke bërë një hap pozitiv të mirë përpara. Mendoj që ka përsëri vende ku ne duhet të ndërtojmë busta apo memoriale që datojnë dhe sjellin në vëmendjen tonë ngjarje të rëndësishme dhe figura të rëndësishme të historisë. Debatet për buset në Shkodër do të vijojnë, I tillë është edhe ai për atë gjergjfishtën në sheshin për para bashkisë. Artistët duhet të mblidhen dhe ta bëjnë këtë me dije dhe ta vendosin atë. Janë profesionistët ata që e përcaktojnë këtë. Sikurse keni vënë re, ne në fakt po angazhohemi në çdo hap që të përmirësojmë këtë lloj investimi në Shkodër, I dëmtuar prej 30 vitesh. Duhet ta bëjmë hap pas hapi, jo të gjitha bëhen për një ditë. Pashko Vasa ishte dhe mbeti një ndër figurat më komplekse në historinë e lëvizjes tonë kombëtare. Ai ishte intelektuali, publicisti, historiani, romancieri, diplomati dhe adhetari shuar, I cili të gjithë jetën e vuri në shërbim të adheut.